ngacmoj pak këtu në pjesën e qytetarit dhe protesta. Si është ky raporti? Sepse kemi parë protesta kombëtare, thirrura nga opozita, ama kemi parë edhe protesta kapilare, ku nuk është se ka patur fort ndjeshmëri për të protestuar. Në rastet kur opozita ka thirrur protesta kombëtare, ka treguar një pjesëmarrje masive. Çfarë ndjesie është jesh mes protestuesve që mbushin sheshet, por nga ana tjetër të protestohet në këtë mënyrë? Po, është çik vështirë ta them. Problemi më tepër për mendimin tim është konceptit protest. Unë po marr veten time, dili njërë si një ke fare në rrugë, që si njëja, dhe të fliste tjetëri, si kur as pa u prezentuar, po të qatë duhet me teatrin. Atere, kur ishte proteste për teatrin. Hajde, merë vesh atë tipin ti, që ti tush. Edhe logika është, po ty qatë duhet, qatë duhet mu. Dhe përdo, mos protesto, ty qatë duhet me teatrin, leri ta prishja i. Po ty qatë duhet, qatë duhet mua. Se shkjo, qatë duhet ty e burë, po ty qatë duhet, qatë duhet mua. Vetë zdo medalj. Mos më ngojnë më lërë mua. Jo se do më pengonë të, po po them. E kuptoj logikan. Si menci. Du më thënë, këta nuk duhen protestohet, janë halë. Ose i thosha, je i paknashur, ndo njëri. Je i paknashur, po i paknashur em. Po dinë që nuk dhe, jo nuk dalin. Urdhëra, po mirë, si dhe zhjithësh. Pra, qardolloj proteste që ti e tolla, këtu do e të konkludoja në fund fare. Mërë protest politike, partijake, është drejta e tyre. Mërë duhet në protestojnë militant është atyre kushtetuse, ligjore dhe nga Perëndia. Ore duan të protestojnë studentët, është drejta atyre ligjore nga Zoti, sepse kjo është demokracia. Pra, për mua nuk përbën në ndryshim matë në qofse del një grupim politik, një parti politike, një komunitet, shoqëri civile, nuk është problem, protesta është gjë më e ligjshme që mund dhe më e drejt që mund të ekzistoj. Nuk duhet të ketë për mua diferencë, dalin dhe ca dhe tonë, jo pa ty anë atat saliut, edhe pa atat saliut, nuk kanë të drejta njërzore, nuk janë shqiptarë, jo se ata dalin për poste, po mi më të shqim falin 100.000 vetë, si do futen e për poste në 100.000 vetë. Gjitë të suflaqizmat e këtyre medjave dhe këtyre fugizma i qua ju, këta të endri fugës, që duhet të mpinë popullin me arsye absurde, që si janë as arsye. Që edhe me mua kështu ndodhja të redhë për teatrin, këtë do të bëhet me siguri, thoshet ndo njëri në rjetës sociale, që të vjendhe të qeshe se e thoshte me siguri, a e dinte ishte brënda meje, këtë me siguri do me obo drejtor. E dinte ishte brënda meje, e dinte i qarë ndoja, dhe e jepte me siguri, të qarë, kështë e bizedu me mua dhe unë i kështë atënë, shikoj, di pëse po dalën, se unë du me obo drejtor. Absurditetet tila. Këto janë interpretime që marrin rrjedhën e rrjeteve sociale, e kuptoj. Jo, vetëm rrjete sociale, më qytetarë. Më është që amenci e kalbur. Në vënd të thotë që mirë më dha shumë mirë, kështë e drejta e ti të protestojnë. Jo thotë këtë, po thotë, ja, se kë ka dalë për i gjo që e di unë, po se di një, ej. Pra japin një ngjyrim tjetër. Japin një ngjyrim që është absurd një e para punës, dhe dytë, ati s'ketë drejtë, sepse ti nuk e di se qarë do nuk jetë miqtë mi që edhe mund të adin, ose të familjarët mi që edhe mund të adin. Ti se di fare, pëse shpif? Pëse hedhë një laft të që është budalët për ty që e hedhë atë laft? Pra është organizuar e mora si rast për të tërë që është një enturajit tërë i matë, një mekanizmi që paguhet për të mposhtur protestat. Që është dëmi më i madhë që mund t'i bëhet një shëqërinë. Zotë Liqa, edhe një pyetje. Pas kësa një gjarje, pas këti sulmi, ju Berishën si e shihni? Po, pa tjetër që është, shiko, duhet të thënë e vërteta. Berisha është për ata që e duan dhe për ata që se duan. Është lider politik, është i jashtëzakonshëm. Ka një ndikim të jashtëzakonshëm, ka impakt shumë të fort të njerëzit që e duan. Dhe është lider. Nga kjo logika ime sineri tanë për politikën, ose mësak për historinë ere të Shqipërisë, pra një shekull politik, për mendimin tim, kjo është mendimi im, sepse mund përqenë politika dhe historia më përqenë shumë. Tre vetë kanë kryuar frymë në politikën moderne shqiptare. Që ka qenë Ahmet Zogu, kryoj frymë. Ahmet Zogu kryoj frymë. Fëllojt vendoste bazat e një shteti modern për një mor, nga një katun turk që ishë në atërë e provinceve vogullë turke.
Gjë që për shembull Ismail Gjemali i Madh, që është baba i Komit, nuk arriti do ta bënte, nuk e lan. Është Enver Hoxha, që mos më pëlqen fare, por na e na pëlqen, sta pëlqen faktet historike janë që ka krijuar hoxhizmin, dhe hoxhizmin e ka akoma, si mendsi. Është dhe Berishizmi. Pra, përderisa këta tre vetë, këta tre persona, këta tre individë, na pëlqejnë, s'na pëlqejnë, është tjetër e sa. Kanë krijuar të frymë, kjo tregon se kanë pasur leadership, kanë qenë me mekanizma pastaj kriminal apo jo, me tjerë e tjerë, është tjetër diskutim. Por e kanë krijuar. Dhe Berisha është i tillë. Domethënë unë dje u binda që ai ishte, nuk ai nuk bie, nuk rrëzohet. Domethënë nuk bie, nuk është burrë që bie në tokë. E kuptoj. Nuk rrëzohet. Domethënë kur e pash që ishte 78 vjeç, dhe ndëti në këmbë aty pa dritë çerpiku fare. Dhe më habi, jo më habiti, po adhurova dhe bashkëshorten e tij adhurova vërtet. Zonjën Liri Berisha ose kisha parë asnjëherë nga afër me një dedikim ndaj të shoqit. Domethënë i admirueshëm ajo zonjë. Unë kisha dëgjuar që Liria është shumë familjare, shumë e lidhur me doktorin e tjerë, tjerë pasjerë si, se kisha parë. Herë e parë që i shifja në jetën time, me një dedikim ndaj të shoqit domethënë të admirueshëm. Do të liqja? Pra, po, po, përfundoj. Në fundit, që të mos zgjatëm, domethënë. Berisha është ai që është. Dhe kur i bëjnë gjëra të tilla, këtë nuk kuptojnë këta, no, rilindësit e komunistë do liberalve. Këta nuk kuptojnë që Nietzsche ka një shprehje shumë të bukur. Do të ka një filozofi niçiste, se s'dua të them nihiliste, që është shumë e bukur. Ajo që nuk më vret, më bën më të fortë. Është filozofike kjo. Është filozofi e nxjerr nga Nietzsche. E përpunuar nga ai. Dhe Berisha nuk e vrasin dot, po e bëjnë më të fortë me ambasadore, me departament shteti, me gjithë tonon grata pa lidhje që s'kan asnjë lloj vlere dhe ne e dimë gjithë, s'kan më vlerë, po bëhen qesharak. Po e bëjnë më të fortë. Ai është rivitalizuar dhe këtë e dimë gjithë. Kot përpiqen analistët e surrealit thonë që jo, se jo, jo, është më i fortë se kur. Është më i adhurueshëm dhe më i admirueshëm se kur. Nga një pjesë e madhe shoqërisë, sigurisht ka dhe një pjesë që e shef me skepticizëm, ka një pjesë që nuk e duron dot, kjo është demokracia. Ti s'mund të pëlqesh të gjithëve, absolutisht. Sikurse unë, kushdo tjetër nuk do i pëlqesh të gjithëve. Por ky është fakt. Ai është lider. Këtë nuk e mohon dot asnjëri. Zotë Liqaj, faleminderit shumë për ndihmën. Faleminderit shumë, ola. Gjithmonë kënaqësi.